E pra mi që ka qenë ky bloku publicitar që na ka shoqëruar, u kthyem në studio me të ftuarin tjetër të radhës. Është një personalitet i radhës që do të na flet për çështjet që kanë të bëjnë me historinë e popullit shqiptar dhe ngjarjet historike që i paraprin datës 28 të muajit nëntor të vitit 1912. Do të flasim konkretisht për këto tema dhe për shumë tema të tjera. Është privilegj që të kemi të ftuar në televizionin Koha dhe konkretisht në emisionin e pasmëngjesit profesorin e historisë në Shkollën e Mesme Tekstile, profesor Xhemil Arifi. Përshëndetje profesor, mirë se na erdhët. Ju faleminderit për ftesën. E shfrytëzoj rastin që në këtë moment të uroj të gjithë teleshikuesve datën më të rëndësishme të historisë popullit shqiptar, 28 nëntorin e vitit 1912. Le të jetë një datë, është një datë fakt, të cilën e festojnë të gjithë shqiptarët kudo që jetojnë, edhe këtu, edhe jashtë. Ju faleminderit shumë. Profesor, pse pikrisht u zgjodh 28 nëntori si datë historike e shpalljes së pavarësisë së shtetit shqiptar? Po 28 nëntori i vitit 1912 ta zgjedh si datë për arsye se kjo datë i ka rënjët në nëntorin e parë të vitit 1423, kur Skënderbeu në Kruj e ngriti flamurin për s'pari herë, e këto është ngritja flamurit për s'dyti herë në Vlorë. Kjo është edhe qëllimi. Në fakt, kemi dy data tjera të rëndësishme dhe ato lidhje në Prizrenit dhe Kongresin e Berlinit të vitit 1878. Mund në përshkruani pak të ngjarje? Po, mund edhe ato t'i përshkruajmë për arsye se edhe ato janë mjaft rëndësishme që i paraprin kësaj date rëndësishme historike. Po, lidhje e Prizrenit dhe të formohet në 10 qershor të vitit 1878 në prak të hapjes Kongresit të Berlinit, i cili do të mbahet me 13 qershor të vitit të njëjtit vit, për arsye se Kongresi i Berlinit duhej t'i rishikonte edhe njëherë vendimet e padrejta të Shën Stefanit. Po çka ishte Shën Stefani? Shën Stefani ishte një marrëveshje e cila u bën në mes Rusisë dhe Turqisë, me që Rusia shumë shpejt, një vit më herët, e mundi Turqinë, e dobësuar dhe e detyroj të nënshruaj këtë paqë të disfavorshme për Turqinë. Paqja e Shën Stefanit në fakt formoi Bullgarinë e madhe të Shën Stefanit. Në kufit e këtij shteti do të hinë edhe shumë toka shqiptare të Kosovës edhe të Maqedonisë dhe kufiri i Bullgarisë së madhe të Shën Stefanit do të arrijë deri në Poradesë të Shqipërisë. Me që shqiptarët ngelen shumë të pakënaqur nga vendimet e padrejta të Shën Stefanit dhe edhe shtetet e mëdha, fuqitë e mëdha në fakt, ngelen të pakënaqur, do të vendosin që ta mbajnë Kongresin e Berlinit për të rishikuar dhe rishuar vendimet e Shën Stefanit. Prandaj, edhe shqiptarët do të mobilizohen që të formojnë lidhjen e Prizrenit që mos lejojnë të përsëriten gabimet që ishin bërë në paqen e Shën Stefanit, respektivisht që toka tona mos u jepen Bullgarisë dhe po pregaditej krijimi edhe i dy shteteve të reja, slave, Serbisë dhe Malizi. Jo se kemi diçka kundër pavarësisë atyre shteteve, por fatkeqësisht këta shtete po kufizohen me toka tona dhe dihen se aspiratat e këtyre shteteve ndaj tokave shqiptare si që ishin, prandaj, shqiptarët do të organizohen për formu lidhjen e Prizrenit në prak të hapjes Kongresit Berlinit. Formimi i lidhjes Prizrenit është një organizim më i madh, më i duhur, ka fundi shekullit 18, për të bashkuar dhe për të fituar një autonomi në kuadër të perandorisë turke. Traktati Shën Stefanit ose marrëveshja Shën Stefanit të shqiptarët shkaktoi një valë të madhe protestash, prandaj në shumë vende të Shqipërisë veriore dhe të Kosovës do të mbahen shumë mbledhje. Në këto mbledhje u diskutua për problemin e shqiptarëve, respektivisht për ruajtjen e tokave shqiptare nga shtetet fqinjë. Prandaj u vendos që më 10 qershor, 3 ditë para se të fillonte kuvendi në Kongresi i Berlinit, fillon të punimet edhe kuvendi në Prizren. Në këtë kuvend do të marrin pjesë rreth 300 delegat, që ishin përfaqësues edhe të shtresave të pasura, edhe të varfëra, edhe oxhalla, edhe priftri, edhe krerë malësorës, si dhe udhëheqësit kryesorë të inteligjencës shqiptare,
që përfshiheshin në Komitetin e Istanbulit, i cili udhëhiqej nga Sami Frashëri. Në këtë kuvent të Prizrenit do të marrin pjesë edhe mysafir slav që kishin ardhur nga Bosnia Hercegovina dhe Novi Pazari, mysafir të cilët parafarsisht kishin probleme të ngjashme si shqiptarëve dhe kishin ardhur të shohin se çka do të vendosin shqiptarët. Në këtë kongres, në këtë kuvent, falni, morën pjesë shumë delegat, por fatkeqësisht u paraqitën dy rrima. Njëna ishte për të ruajtur statusin e portës mbi tokat shqiptare, kurse tjetra rrima e intelektualëve shqiptar ishte të ruajshin tokat shqiptare edhe mundësisht fitoje një autonomi në kuadër të perandorisë turke. Prandaj do të paraqiten shumë antagonizma, shumë mosmarrveshje në mes këtyre dy rrimave, por normalisht do të fitojë rrima e intelektualëve shqiptar që në kuvent do të udhëhiqen nga Abdil Frashëri, i cili do të udhëheqë edhe me kuvendin. Normalisht Abdil Frashëri të gjithë të pranishme kërkojnë nga këta që në këtë çast kur ishin rrezikuar tokat shqiptare, shqiptarët t'i lënin anësh mosmarrveshjet që kishin, hakmarrjet që kishin mes vedi dhe të bashkonin forcat e tyre me qëllim që të ruanin vendin nga coptimi. Kurse puna e parë që do të bëj kuvendi ishte një protest me anë të së cilës ngrihej lartë zëri kundër coptimit dhe të dheut, edhe çka është më rëndësi, kjo protest nga kuvendi i Prizrenit duhet të dërgoj përfajsuesve të shteteve të mëdha ose të gjashtë shteteve të mëdha që do të marrin pjesë në Kongresin i Berlinit, edhe ato shteteve të mëdha të Anglisë, Francës, Gjermanisë, Italisë, Austro-Hungarisë dhe Rusisë, me qëllim që të bëhet me dije që mos i përsëritin gabimet që janë bërë në Shënstevan, respektivisht që tokat shqiptare mos të jepen shteteve fqinjë. Siç dihet në Kongresin e Berlinit, në kufi me tokat shqiptare, do të krijohen dy shtete të reja, slave, edhe ata, Serbia dhe Mali i Zi, të cilët kishin pretendime territoriale ndaj tokave shqiptare. Në këtë kongres do të formohet edhe një shtet i ri, Rumania, kurse për sa i përket Bosnjës dhe Hercegovinës, do të vendoset që këto toka të jepen Austro-Hungarisë. Prandaj do të lindin probleme të reja pas Kongresit Berlinit. Për sa i përket lidhjes Prizrenit edhe shqiptarëve, u organizuan mjaft, organizuan forcat armatosura, të cilat në fillim do të mbronin tokat e veta, do të siguronin qetësi, por edhe me forcë për të ruajtur tokat shqiptare, siç bëhet fjalë për luftën për mbrojtjen e Pllavës, Gucis, e më vonë edhe për mbrojtjen e Ulqinit. Pas shuarjes lidhjes Prizrenit, fatkeqësisht shqiptarëve nuk u ngel asgjë tjetër vetëm se të vazhdojnë luftën e tyre, por tashmë që s'kishin forca të armatosura sa duhet, do të fillojnë për ngritjen e vetëdijes kombëtare shqiptare me hapjen e shkollës së parë shqipe e pastaj edhe të shkollave tjera. Po. Faleminderit për këtë ilustrim kaq bukur të historisë për sa i përket Kongresit Berlinit dhe lidhjes së Prizrenit. Vitin 1912, domethënë pikërisht 28 nëntori, ka edhe shpalljen e domethënë shtetit shqiptar, por njëkohësisht edhe në shkrimin e deklaratës në kuvendin pikërisht të Vlorës. Mund ta përshkruani pak këto data historike? Po, se po. Para se të vijë drejt e pavarësia e Shqipërisë, në tokat e Shqipërisë, së sashme të Kosovës e të Maqedonisë, gjatë viteve 1909-1911 dhe posaçërisht kryengritje e vitit 1912, që ishte kryengritje gjithë kombëtare shqiptare, dhe më të gjithë treva shqiptare, po luftoj kundër perandorisë ose kundër Turqisë, për të shliruar nga sundimi turk. Dhe më këto, kryengritje të shqiptarve e dopsuan edhe më tepër Turqinë. Vlen për të theksuar këtu edhe revolucionin Gjon Turk, për arsye se do të bëhet në korik të vitit 1908, për arsye se shqiptarët kanë qenë bartës kryesor të këtij revolucioni. Po kush ishin Gjon Turk? Këto ishin Turqit e rejtë, të cilët
nuk pajtoheshin me mënyrën e qeverisjes të turqëve të vjetër ose të sultanahmitit që ishte në pushtet. Prandaj, me përkrahjen e shqiptarve, do të bëhet ky revolucion duke u premtuar shqiptarve se në rast se e rrëzojmë nga pushteti sultan Hamitin, shqiptarët do t'i fitojnë të drejtat. Edhe shqiptarët u të buon nga të gjithë viset dhe revolucioni fillon në Ferizaj, për Ferizaj rrëth 20.000 forca nisen drejt dhe e përmbysin. Gjonë Turqit se erdhen pushtet edhe pse u këshin premtu se do të fitojnë shqiptarët të drejtat, i haruan premtimet e tyre edhe me kushtetutën e re që e nxorën, edhe disa të drejta që u dhanë, që i fituan shqiptarët në fakt para se del kushtetuta u humbur, prandaj shqiptarët ngelen të pakënaqur edhe nga Gjon Turqit, prandaj do të fillojnë këto kryengritjet e shqiptarëve gjatë vitit 1990-11 dhe posaçërisht gjatë vitit 1912. Kryengritje të cilat e dobësohen së tepërmi Turqi, prandaj këtë dobësim të Turqisë do të përpiqen ta shfrytëzojnë edhe shtetet ballkanike, të cilat në këtë periudhë do të bëjnë një aleancë ose një marrëveshje ballkanike për të luftuar kundër Turqisë. Shtetet ballkanike që do të marrin pjesë në luftën e parë ballkanike kundër Turqisë ishin Mali i Zi, i cili qishte me 9 tetor filloi luftën e pastaj me 17 tetor u kyçën edhe Serbia, Bullgaria e pak më vonë edhe Greqia. Këta shtete ballkanike do të ndihmohen edhe nga popujt e robruar që ishin në sundimin turk, në mesin e tyre dhe shqiptarve, ku me dëshire, ku me zor, shtetet balkanike si Serbia dhe Bulgaria mobilizohen shumë forcë shqiptarësh, të cilët i detyruan të shkojnë në luftë kundër Turqisë, dhe këto shtete shumë shpejt e mundën Turqinë të dobësuar, por përfundimi i luftës së parë ballkanike i nxori në pa, i nxori në sipërfaqe qëllimet shoveniste të shteteve fqinj ndaj tokave shqiptare. Prandaj sa përfundoi lufta e parë ballkanike, fatkeqësisht do të fillojë edhe lufta e dytë ballkanike, si shkas kryesor i fillimit luftës dytë ballkanike, do të jetë coptimi i tokave shqiptare ose marrja e tokave shqiptare nga këta shtete, nga Bullgaria dhe Serbia. Edhe nga Greqia. Këto shtete me njerë filluan të zaptojnë toka shqiptare, prandaj para patriotve shqiptarë doli një detyrë shumë e rëndësishme se si duhet të ruhen toka shqiptare tash nga ri okupimi dhe ri coptimi tokave shqiptare tash nga vetë shtetet fqinj. Prandaj intelektualet shqiptarë të uthequr nga Ismail Qemali, Luiz Gurakuqi, Hasan Prishtina, Nejib Draga, Isa Buletini, Bajram Curi, Mehmet Pash Derale, shumë e shumë patriotë të tjerë, do të marrën këtë iniciativë për shpalur pavarësinë. Intelektualet shqiptarë do të mbajnë një mledhje shumë transishme në qendrën e Stambolit, në Taksim, ku do të ndahen në dy grupe, njën në grupë do të uthëheqë Hasan Prishtina, me Nejib Dragën, Isa Buletinin e Bajram Curin, të cilët do të vazhdojnë kryengritjen në Kosovë dhe Shqipëri, ndërsa Ismail Qemali dhe Luiz Gurakuqi do të nisen prej Stambolli drejt Bukureshtit dhe kryeqyteteve tjera të Evropës për t'i njoftuar shtetet e mëdha për planet që kishin për shpalljen e pavarësisë, njëkohësisht për të kërkuar nga ata edhe ndihmë, edhe përkrahje për këtë ndryshim politik që duhet të bënin shqiptarët. Kështu me 5 nëntor të vitit 1912, në Bukuresht do të mbahet një mbledhje shumë e rëndësishme me shqiptarët që jetonin dhe punonin, me që Bukureshtin atë kohë ishte qendër e gurbeçarëve shqiptarë. Pa ndihmën edhe të gurbeçarëve, as atëherë, as më vonë, domethënë nuk do të kishin mund të jenë jashtë të suksesshëm. Në këtë mbledhje me 5 nëntor që u mbajt, u vendos të formohet një këshill i cili do të udhëheqej me vendin ose me shtetin që do të krijohej. Pastaj u bë një këshill tjetër i cili në krye me Ismail Qemalin që do të shkonte nëpër kryeqytetet e Evropës. Gjithashtu edhe një këshill koordinues i cili do të koordinonte veprimet e Shqipërisë brenda
me ato komitete që ndodheshin jashtë Shqipërisë. Kështu, Ismail Kemali me shok pastaj, prej Bukureshti do të shkojnë në Vjenë, ku do të takohet edhe atje me delegacione, me diplomat të Anglisë, Francës e Italisë, dhe duke qëndruar këtu në Vjenë të Austrisë, do të njoftohet edhe për lëvizjen e shqiptarve ma që kështë e fillu në Shqipëri, jo për një autonomin kuadrët perandorisë turke, por shpalljen e pavarësisë, për arsye se shtetet fqinjë ma i këshin rezikuar direkt tokat shqiptare me sulmet e tyre, me djegjet, me maltretimet e shqiptarve që boni në tokat shqiptare. Kështu, Ismail Kemali me bashkëpunëtorët prej Vjenë në Trieshtë, prej Trieshte mbrin me 21 nëntor në Durrës, ku me patriotët dursak biseduan dhe u morën vesh që si kryeqendër Shqipërisë arshme ta bëjnë Vlorën, qyteti Ismail Kemalis, ku kështë lindur qyteti lindjes ti. Normalisht autoritetet turke donin ta vritnin ose ta zhduknin nga skena politike Ismail Kemalin, por në këtë kohë hoqën dorë, me që një konflikt i hapon me shqiptarët, nuk u shkonte në favor turqëve. Prandaj, do të lejojnë që Ismail Kemali, me ata bashkëpunëtor, prej Durrësit të niset për në Vlorë, në një kohë shumë të keqe, në përmes Kavajës, Lushnjës, Fierit, dhe me 25 nëntor të mbrirë në Vlorë, ku ishte vendosë tam të ngrihej flamuri kombëtar. Situata në Shqipërinë këtë kohë ishte shumë dramatike, shumë e keqe, me që shtetet fqinjë çdo ditë po zaptonin toka të re, duke kërcënuar direkt edhe Tiranën, edhe Krujën, edhe Elbasanin, edhe Durrësin, edhe Vlorën. Këto pak qytete kishin ngel pa pushtuar nga shtetet fqinjë, prandaj ekziston të reziku që edhe këta qytete ti zaptojnë shtetet fqinjë, prandaj u shpejtua procesi për shpalljen e pavarësisë, edhe pse nuk ishin arritur të gjithë delegatët e ftuar në Vlorë. Natën e 27 nëntorit u vendos që të nesërmen të mbaj ose të fillon të punimet kuvendi në Vlorë, dhe ishte caktuar edhe ora 14, do më në pas dite ose 2 pas dite. Në këtë kuvend më transishëm historikë shqiptarve, do të marin pjesë 20 delegat të uthequr nga Ismail Kemali, por tham ende pa ardhur të gjithë delegatët, veçanërisht delegatët nga Kosova, dhe nuk këshin mund të arrinë përshka këtë luftrave që bënd të Serbia kundër shqiptarve, dhe nuk i kështë lejuar që të arrinë në kohë. Duhet gjithashtu të përmendim se në këtë kohë dhe në këtë kuvend nuk do të merë pjesë as Hasan Prishtina, i cili ishte ideolog, ndër ideologët më kryesor, për arsye se së bashku me Bajram Curin, do të burgosin, do të jenë në burgun e Beogradit, do të ishin burgosin, prandaj nuk do të marrin pjesë në kuvendin e Vlorës. Ismail Kemali në këtë kuvend u foli gjëre gjatë deputetve për luftat shqirimtare dhe të shqiptarve, që këshin filluar që nga koha e Skënderbeut e deri në ditët kur do të mbahet kuvendi në Vlorë. Gjithashtu përmendi rëndësinë se kishte ardhur momenti i dur, koha e dur, për shpallur edhe pavarësinë. Normalisht, vendimi kryesor i këtyne delegatëve ishte që të shpallej Shqipëria e pavarur, ose si shtotë, në deklaratë Shqipëria e mos varme dhe sovrane. Ky ishte vendim kryesor, do më thanë vendimi cili normalisht u prit shumë mirë nga të gjithë delegatët. Përveç kësaj, u vendos që të formohet edhe një qeveri e përkohshme, edhe një pleqëri, një organ i cili do të ndihmonte, do të këshillonte dhe do të kontrollonte punën e qeverisë, dhe duhet përmendim se si kryetar i qeverisë së përkohshme do të zgjidhet Ismail Kemali, ndërsa si kryetar i pleqërisë Vehbi Dibra, i cili organ tham do të ndihmonte edhe do të kontrollonte punën e qeverisë. Këto vendime që i morën delegatët në salën ku do të mbahet kjo mbledhje,
i nxorën, edhe u atreguan, i shpallën Shqipërinë e pavarur, edhe para njerëzve të cilët pritnin me mallëngjim të madh, me gëzim të madh, me bororitje të mëdha, u pranoa shpallja e pavarësisë. Kjo shpallje e pavarësisë në Vlorë, normalisht të nesërmen, do të njoftohen edhe shtetet e mëdha, edhe fuqitë e mëdha, por edhe shtetet ballkanike, shtetet fqij, nga të cilët u kërkua që ta njifnin këtë ndryshim politik shqiptarve, njëkohësisht ti tërhiqnin forcat e tyre nga tokat shqiptare. Mirë po, vetë prania e këtyre forcave në tokat shqiptare tregonte se këto shtete janë kundër pavarësisë së Shqipërisë. Me shpalljen e pavarësisë nuk morën fund telashet dhe problemet e shqiptarve, për arsye se edhe më vonë shqiptarët do të kenë probleme edhe pas shpalljes së pavarësisë, ndërsa me 29 nëndor në Vlorë do të mbërrin edhe delegatët nga Kosova, të udhëhequr nga Isa Buletini, dhe me ardhjen e delegatëve të tjerë, domethënë me 29 nëntor, numri i delegatëve u rrit në 63, edhe atëherë do të fillojë zgjedhja e anëtarëve të qeverisë. Do të përmendim se në qeverinë e parë të Ismail Qemalit, si kryetar u zgjodh Ismail Qemali, ndërsa si nën kryetar Dom Nikol Kaçori, që ishte i krishter, domethënë i kishin parasysh se duhet kishte edhe musliman, edhe krishter, domethënë edhe katolik, edhe ortodoks, krejt duhet të ishin të përfaqësuar, ndërsa si anëtar tjerë të qeverisë së Ismail Qemalit, do të jenë Abdi Bej Toptani, si ministër i financave, pastaj do të jetë Mehmet Pash Derala nga Tetova, si ministër i mbrojtjes, me gradë ushtarake ka qenë general, pastaj si ministër i arsimit Luigi Gurakuqi, Mitat Frashëri do të jetë si ministër i ndërtimit, Pandeli Cale do të jetë ministër i drejtësisë, kurse Lef Nosi do të jetë ministër pa portofoli, në vreti post telegraf telefonave. Këto ishin ata ministra të cilët do të udhëheqin qeverinë e Ismail Qemalit ose në kuadër të tij. Punimet e kuvendit të Vlorës do të gjasin deri më 7 dhjetor, kur do të përfundojnë, po thamë, me përfundimin e kuvendit nuk përfundohen edhe problemet e shqiptare, për arsye se shqiptarët do të kenë vështirë për njohjen ndërkombëtare edhe për praninë e forcave të shteteve që ndodhin në kuadër të ndërsa qeverinë Ismail Qemalit e pritshin shumë punë të ndërlikuara. Pikës pari duhet vendoste një administratë të re, duhet bënte të krijonte forcat armatosura të cilët do të çliroonin vendin. Duhet të njihej ndërkombëtarisht, domthonë probleme të cilat kërkonin edhe zgjidhje të shpejtë, edhe zgjidhje të drejtë. Profesor, jemi shumë mirënjohës që të gjitha këto ngjarje historike të popullit shqiptar na sollet nga afër për hir të kësaj feste. Gjithashtu ju falenderojmë shumë që na ndëruat me prezencën sot për këtë angazhimin që kishit. Edhe një herë edhe juve faleminderit, edhe një herë urime festën e 28 nëntorit. Faleminderit, urime edhe juve gjithashtu. Faleminderit gjithashtu. Të ndëruar ishte ky i ftuari personalitet i radhës që na solli domethënë nga afër ngjarjet historike të popullit shqiptar ndër vite, konkretisht viti 1912. Për këtë ju vazhdoni dhe më tutje të qëndroni me programin ton, do të ndjekim një blok të shkurtër muzikor dhe rikthehemi me të ftuarit e tjerë për sot. Mos u largoni pranë nga ekranet e televizionit Koha.